sulmi me bombë në Gaziantep, së paku 50 persona humbën jetën. Vaji i kanabisit i shtrejt në Barnatore, vazhdon konsumimi nga tregu i zi. Pritet përkesim i motit në Maqedoni, meteorologët të do ketë shi si me 6 gusht. Për një vend në trupin ad hoc, aplikojnë 10 gazetarë. Serbia nuk e ndryshon kushtetutën për BN. Dashi thotë se Brukseli nuk ja kërkoi këtë gjë. Kthyet armpushimi në linjet e Ukrainës, akuzat e ndërsjella me spajneve në konflikt. Të gjithë jemi një tregim, filloi edicioni 7 i Makedox. Rio 2016, Brazili thyen Maltimin, fiton medaljen e artë në futboll. Ja të nderuar shikues, jeni me magazinën informative 21 Live News. Mbi 50 të vdekur dhe rreth 100 të plagosur si rezultati i sulmit kamikaz gjatë kohës së një dasme kurde në qytetin turk Gaziantep, që ndodhet në afërsi me kufirin e Sirisë. Për momentin asnjë organizatë nuk e ka marrë përgjegjësinë për këtë sulm, ndërsa siç deklaroi presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan, sulmi kamikaz u krye nga një imitur i moshës 12 deri në 14 vjeç. Ditë e trishtueshme në qytetin Gaziantep të Turqisë, por edhe në të gjithë Turqinë. Familjarët dhe miqtë e atyre që humbën jetën në ceremoninë martesore nga shpërthimi kamikaz, presin para morgut për të marrë mbetjet mortore të të ardhmëve të tyre. Pamjet e publikuara nga agjencia private DHA tregojnë për dëmtimet e objekteve që u shkaktuan nga sulmi kamikaz. Si pas informacionve më të fundin, jetën e kanë humbur 50 persona, dërsa janë plagosur rreth 100 të tjerë, prej të cilive 17 janë në gjendje kritike. Ky është sulmi më i përgjakshëm në Turqi këtë vit. Deri më tani, asnjë organizatë nuk e ka marrë përsipër përgjegjësinë e këtij sulmi, por Agjencia Shtetërore Turke Anadolu raportoi se me siguri bëhet fjalë për Shtetin Islamik. Erdogan në një fjalim të parë para popullit deklaroi se sulmi është kryer nga një imitur. Si që dini në Gaziantep, në një ceremoni martesore u krye një sulm kamikaz nga një djalosh i moshës 12 deri 14 vjeç, për të cilin besojmë se është përkrahas i Shtetit Islamik. Si rezultati kësaj janë plagosur 94 persona, 17 prej të cilëve ndodhen në gjendje kritike. Mendojmë se jetën e kanë humbur 51 persona. Në sheshin Shënë Pietri në Vatikan umblodhën me qindra njerëz. Papa Francesco e kryesonte lutjen për viktimat në Gaziantep. A i kërkojnë nga besimtarët që të lutën dhe të kërkojnë nga Zotit të ketë pace për të gjithë. Santa Maria Mater Dei. Cari fratelli e sorelle. Të nderuar vëllezër e motra, mora lajme të trishtueshme për një sulm të egër, i cili mbrëm e goditi Turqinë e dashur. Le të lutemi për viktimat, për ata që humbën jetën dhe të plagosurit, të kërkojnë pace për të gjithë. Për ndryshe në dasëm kanë marrë pjesë një numër i madh i kurdëve, ndërsa Partia e Punës e Kurdëve konfirmoi se këtë dasëm kanë marrë pjesë pjesëtarë të tyre, si dhe shumë gra dhe fëmijë. Muajve të kaluar Turqia është bërë i cak i sulmeve terroriste. Sulmi i fundit i përgjakshëm ndodhi në fund të muajit qershor në aerodromin Kemal Atatürk, ku jetën e humbën mbi 40 persona, ndërsa u plagosën rreth 150. Përgjithsinë e këtij sulmi e mori Shteti Islamik. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për Politikë dhe të Jashtme dhe Siguri Federica Mogherini dhe Eurokomisari për Zgjerim Johannes Hahn i shprehën ngushëllime Turqisë për viktimat e sulmit vetvrasës në Gaziantep. Në një deklaratë të përbashkët, Mogherini dhe Hahn theksuan se Brukseli dhe Ankaraja po luftojnë kundër terrorizmit dhe premtuan se BE-ja do të veprojë së bashku me Turqinë për të ruajtur sigurinë, demokracinë dhe paqen. Paraprakisht, kancelarja gjermane Angela Merkel e dënoi sulmin në Turqi duke theksuar se përsëri burra, gra dhe fëmijë të pafajshëm u bën viktime dhunës së dashaqeqjasë. Në të njëjtën kohë, NATO-ja i dënoi ashpër sulme terroriste të fundit në Turqi dhe shprehu solidaritet me Ankaran. E sot në provincën juglindore turke në Gaziantep janë varrosur 37 prej gjithsej 50 personave të cilët humbën jetën në sulmin terrorist gjatë ceremonisë martesës në Sehibej, raporton Anadolu Agency. Trupat e të vdekurve në sulmin e mbrëmshëm terrorist, familjet i morën pas përfundimit të procedurës gjyqësore të autopsisë, ndërsa më pas para xhamis Yüzlenent u bë falja e namazit të xhenazës, dhe se janë varrosur në varrezat me emrin e njëjtë.
në murgun e qendrës mjekësisë ligjore gjenden kufomat edhe të 14 personave të tjerë që humbën jetën në sulmin e mbrëmshën, ndërsa varrimi i tyre do të organizohet pas realizimit të procedurave të nevojshme. Funerali u organizua në masa të përforcuara të sigurisë, ndërsa një grup i vogël i qytetarëve hidhin shishe të plastikës me ujë ndaj policisë, por u parandalua për shkallëzimi i trazirave. Nërsa mbi 20 veta janë vrarë në dy shpërthime me autobomba në Somali, atentatorët janë pjesëtar të grupit militant Al-Shabab. Rikthehemi me lajmet nga vendin donëse, përdorimi i vajit të kanabisit në Maqedoni tashmë është i lejuar, megjithatë atë ende po e blejnë nga tregu i zi. Nga organizatat jo qeveritare thonë se shkaku është se në përbarnatore ky vaj shitet më shumë se dy herë më shtrejt se në tregun e zi. Dostovski dy herë ka parë vdekjen me sy, herën e parë në moshën 15 vjeçare, kur është diagnostifikuar me kancer dhe është shëruar me metoda konvencionale. Herën e dytë ka vendosur që vetë të prodhoj vajt nga kanabisi, i cili dire pak ko në Maqedoni ishte indaluar për përdorim. Nga kanabisi mund të prodhoje benzin, ushqim dhe që është më kryesore ilaç. Kemi ilaç të gatshëm këtu pa pagesë. Ky lloj kanabisit është i mirë si ilaç për epilepsin. Mund të jetë edhe zëvendësim për kseleksin, leksiliumin dhe diazepamin. Mund të përdoret gjatë çrregullimeve bipolare dhe skizofrenisë. Ky lloj është plot me CBD. Filip Dostovski më tej thot se lloji kanabisi që rritet në Maqedoninë lindore ndikon në të gjitha sëmundjet autoimune, diabeti, alergjit, pickimet nga insektet dhe të djegorat. Kemi artë të that, falas, kurse ne vajin e importojmë, thot ai, dhe pretendon se kanabisi që rritet në Maqedoninë lindore mund të përdoret edhe si ndihmues ose si ilaç për shumë sëmundje. Këtu në lindje të Maqedonisë, në fshatin Obleshev, në komunën Qeshinov Obleshev, rritet ky lloj autoktoni marihuanës. Vaji që bëhet nga ky kanabis në tregun botror kap vlerën e miliarda dollarëve. Për shkak të përpjekjeve për legalizimin e marihuanës, Filip Dostovski disa herë ka pasur probleme me policinë, mirëpo siç thot ai, gjithçka do të zgjidhet me kohë. Për vajin e kanabisit, i cili tani më shitet në barnatore, Dostovski thot se nuk është i keq, mirë po është shumë i shtrenjtë në krahasim me cilësinë që ka. Ai ilaç në parim nuk është i keq, meqë është nga kanabisi, ai nuk mund të jetë i keq. Mirë po problemi qëndron te çmimi. Me të vërtetë çmimi është i lartë. Mes tjerash, legalizimi është bërë që të zvoglohet shitja në tregun e zi dhe njerëzit të kenë qasje në të. Për çëndrimi i përbërësve aktiv në këtë vaj është shumë i vogël për çmimin që ka. Me çmimin e njëjtë, në tregun e zi blihet ekstrakti plot. Filip Dostovski thotë se nga AI kërkojnë ndihmë të rinjt dhe të moshuarit, të pasurit dhe të varfërit, persona publik dhe qytetar anonim. Ai me organizatën e tij joqeveritare Alternativa e Gjelbërt ka luftuar për legalizimin e kanabisit, kurse tash, siç thot ai, do të angazhohet që përdorimi i vajit të kanabisit të jetë sa më efikas. E vaji i kanabisit do të jetë i disponueshëm në përbarnatorët e Maqedonisë nga data 1 shtator. Në treg do të paraqiten edhe tableta të cilat qytetarët do mund t'i blejnë vetëm me recetë të lëshuar nga mjeku specialist. Vaj me përqindje më të lartë të kanabisit nga data 1 shtator do të jeti disponueshëm në për të gjitha barnatoret, informojnë nga agjensia për barna. Vaj do të shiten vetëm me recetë të lëshuar nga mjeku specialist. Deri tani, vaj i kanabisit shitej pa recetë, por vetëm ai që përbante 5 apo 7% të ekstratit natural të kanabisit. Në disa barnatore të Maqedonisë, prej 1 shtatori do të filloj të shitet vaj i kanabisit me recetë. Nga agjensia e barnave informoj se mjekët janë këshiluar se cilëve pacient do t'u japin recetë për përdorim të vajit të kanabisit. Vaj i kanabisit kushton rreth 3.000 denar për 10 mg. Organizatat jo qeveritare për legalizimin e kanabisit reaguan për çmimin e lartë të këti vaj, krasuar me çmimet e ti në tregun e zi. Firma Replek është e vetmja firmë farmaceutike në vend e licensuar për të përpunuar ekstraktin nga kanabisit që do t'importohet.
Policia në Gosivari ka vënë prangat një 64 vjeçari me që ai është i gallëzuar në polici për ngacmim seksual të një të miturë. I dyshuari sipas raportit policor është nga Gosivari, ndërsa atë e denoncuan në polici të Premten. Sulmi dyshohet se është kryer të njëjtën në shtëpinë të dyshuarit. Mediat lokale raportojnë se viktima është një vajzë 4 vjeçe. Sipas kallëzimit të deponuar në polici dyshohet se 64 vjeçari ka ftuar të miturën në shtëpinë e tij për t'ia treguar akuariumin që ndërtoi. Brenda shtëpisë dyshohet se ka ngacmuar të miturën. I dyshuari mbetet në paraburgim. Nga gjykata themelore e Shkupe 1, demantojnë se lënda spiuni për gazetaren Zoran Bozhinovski nuk i është dorëzuar prokurisë publike speciale. Siç thuhet në njoftimin e kësaj gjykate, atyre nuk i është dorëzuar asnjë vendim nga gjykata apelit që rasti të merret nga prokuria publike speciale. Në lidhje me informacionet se gjykata ka bërë shkelje të ligjit duke kërkuar mendim nga prokuria publike themelore për ndjekje të krimit organizuar dhe korrupsionit e jo nga prokuria speciale, njoftojnë se mendimi është kërkuar ashtu siç parashë ligji. Gjithsesi, ai është kërkuar nga prokurori që e ka dorëzuar akuzën dhe është legjitimuar në procedurë, thon nga gjykata themelore. Nga kjo gjykatë shtojnë se të gjitha informacionet për gjoja shkelje të ligjit hedhen poshtë si të pavërteta, të pasakta dhe tendencioze. Po zgjerohet liste të thirrurve në pyetje në prokurinë publike speciale. Ministri janë lideri i PDSH-s Mendu Thaçi, kryetari i Partisë për Emancipim të Plot të Romëve Sam Kajbarimovski dhe antari i KSZ-s Silvana Boneva. Pas paralajmërimeve të prokurorisë publike speciale për rritje të vëllimit të punës, nesër para ekipit të Katica Janevës, për sëri do të dalin zyrtar të lartë partijak dhe antar të këshillit shtetëror të zgjedhjeve. Mendo Thaçi, Samka Ibrahimovski dhe Silvana Boneva u thirrën në pyetje në prokurorinë publike speciale, në lidhje me, siç tha njeriu i parë i kësaj prokurorie speciale, Janeva, me materialet e publikuara të përgjuara, por edhe për materialet e papublikuara. Në materialet e përgjuara, lideri i Partisë Demokratike Shqiptare, Mendu Thaçi, dhe drejtori i atëhershëm i Drejtorisë për Siguri dhe Kundërzbulim, Sasho Mjalkov, bisedojnë për atë se si antari këshillit shtetëror të zgjedhjeve, nga radhët e Partisë Demokratike Shqiptare, të paraqes ankesë për rezultatin zgjedhor në Strumicë, ndërsa në kthim VMRO-DPMN-ja të votojnë në favor të PDSH-s në Çajir. Mendu, kaj, shopesh, edhe tu pasetan fulluj. I jam e nga kitë në urgencija do tëve. Mojte li da glasët e zanat stega za Strumicën? Për në kësus të i frigorët. U komisier? Da, u dik. Mosh, edhe të përse alba mëdo. Në biset telefonike për televizionin 21, lideri Partisë për Emancipim të Plot të Romave, Samka Ibrahimovski, shprehet se posedon prova për zbardhjen e së vërtetës rreth parregullsive zgjedhore në komunën Shuto Orizar. Ne mbetemi në qëndrimin se vërtetë duhet të dalë në pahë, dhe nesër pres që prokuroria publike speciale të ketë prova dhe nga boma që i publikoi opozita mund të vërtetohet se janë bërë manipulime që kanë votuar edhe personat e vdekur. Antarja Këshillit Shtetëror të Zgjedhjeve dhe deputeti i atëhershëm VMRO-DPMN Silvana Boneva në bisedat e përgjuara të publikuara flet me kryeministrin atëhershëm Nikola Gurevski në lidhje me reketimin e kompanive të Strumicës. И ке треба да внимавате за рекито и за това се што ми укажувате, пресликано се е Струмица. Јас му укажах на Миле за време на кампањата, он малку го излъжа Ставерски, за да не му писка. От и това било пред да стигне Миле нели у Струмица, рекито што се прави у фирмите у Струмица, меѓу тоа рекито не беше на почетко на кампањата, туку не до средин на кампањата течеше. И това не е нормален рекит, нема фирма што не е изрекитирана у Струмица. И многу лошо се одрази това на кој изракитирал? На самата кампања Славе Гош. Од кого? Për ndryshe, javën e kaluar për të dytë në prokurorinë publike speciale u thirr kryetari i komunës Qendër Andrej Zhernovski, i cili dha dëshmi në lidhje me projektin Shkupi 2014 dhe demolimin e ndërtesës komunale. Djetë gazetarë kanë aplikuar për një vend të lirë në trupin ad hoc për mediat. Sot s'ka dhënë afati aplikimit, nërsa nga kytë trupi sa po frëmuar, thonë se antari Pest, i cili duhet
të jetë shqiptar të zgjidhet me konsensus. Në shpalljen që publikoi Agjencia për Shërbime Mediatike, Audio dhe Audiovizuale për zgjedhjen e antarit të 5 në trupin ad hoc për media, deri më tani janë paraqitur 10 gazetar. Njëri prej 4 antarëve të zgjedhur, Cvetin Çilimanov, thotë se antari i 5 do të zgjidhet me konsensus. Çilimanov nuk deshi t'i tregoj emrat e gazetarëve që kanë aplikuar. Ajo që dihet me siguri është se antari i 5 i trupit ad hoc do të jetë shqiptar. Thot se do të bëjnë përpjekje që deri të martën të zgjidhet antari i 5 me qëllim të mos ketë të shtyerje të formimit të komisionit. Unë besoj gjithçka që është në mundësitë e mia do të bëj që të arrijë marrëveshje. Pas asaj trupi ka për detyrë të vëzhgoj punën e mediave. Atë bën agjencia e mediave, por detyra jon është që t'i vlerësojmë nëse rekomandimet e agjencisë janë fair të drejta dhe të propozojmë falje ose dënim të mediave. Por kreu i Shoqatës së Gazetarëve të Maqedonisë, Naser Selmani, thotë se formimi i komisionit nuk është zgjidhje për informim të drejtë të qytetarëve. Për mënyrën e monitorimit të raportimit të medias gjatë fushatës elektorale, vendosin partitë politike, kjo do të thotë se po kuptohet se i gjithë sistemi mediatik në Maqedoni është i partizuar. Edhe kjo zgjidhje nuk është në interes të informimit të drejtë të qytetarëve, por të interesave partijake të partive që janë përfshira në këto proces. Slagjana Dimishkova dhe Cvetin Çilimanov me propozim të VMR DPMNE-s dhe Ljubomir Kosovski dhe Goran Trpenovski me propozim të LSDM-s janë 4 gazetarë që janë zgjedhur si rezultat i marrëveshjes së përgjinës. Komisioni ad hoc duhet të kompletohet jo më vonë se 23 gushti. Afati për aplikim s'ka dënë sot. Këtë fundjavë përmbyjet u bën temë për akuzat të ndërsjella. LSDM-ja akuzoi VMRO DPMNE-së dhe pas 10 viteve në pushtet, në për të gjithë Maqedoninë akoma ka vendvanime ku mungojnë rrugët, kanalizimi dhe ujësjellësi. Nga VMRO DPMNE thonë se LSDM-ja di vetëm të gënjej. Përmbytje dhe dëme që u shkaktuan nga fatkeqësia natyrore, këtë fundjavë u bën temë për akuzat të ndërsjella partijake. LSDM-ja akuzoi VMRO DPMNE-n dhe liderin e saj Nikola Gruevskin, se edhe pas 10 ditësh në pushtet, ende ka vendbanime në për të gjithë Maqedoninë ku mungojnë rrugët, kanalizimet dhe ujësjellësit. Për post ridestinimit të 33 milion eurove për kompenzim, që për ndryshe pa turpësisht deklaruan se do t'i sigurojnë nga huamarja e re, VMRO DPMNE në mënyrë shtes tenton të siguroj 232 milion euro për korrupsion parazgjedhor. VMRO DPMNE-ja gjithnjë mban llogari për qytetarët pavarësisht a ndodhin apo jo fatkeqësi natyrore, reaguan nga kjo parti ndaj akuzave të socialdemokratëve. LSDM-ja u dhiqën nga motoja, sa më keq për Maqedoninë, aq më mirë për LSDM-n, e cila shfrytëzon tragjedinë njerëzore që paturpësisht dhe në mënyrë më të ulët gënjen dhe manipulojnë. Ljupqo Nikolovski nga Komiteti Ekzekutiv i LSDM-s sot përsëri akuzoi ministrin e Bujqësisë Mihail Cvetkov se parat për pastrimin e kanaleve të papastruara në rajonin Kamnik, Hasanbek Stajkovs, Brnjas dhe Haraçin u ka dhënë bashkëpunëtorëve të tij apo kompanive. Nikolovski thot se hetimi për këtë rast kryet nga Prokuroria Publike për ndjekje të krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe ndodhet në fazë të përparuar. Jam thellësisht i bindur se kjo Prokuroria për ndjekje të krimit të organizuar nuk do të mund të heshtë para provave të dorëzuara, por në interes të hetimit nuk do të doja të prejedukoj. Ne jemi të bindur se vërteta se si përfunduan miliona euro të personat e afër me pushtetin, për çka nuk ka as dokumente për punën e bërë, do të dale në pah. Në përmbytje që goditën rajonin e Shkupit në fillim të gushtit, zyrtarisht jetën e humbër 22 persona, ndërsa operacion kërkimi për një fëmijë ende po vazhdon. Nuk ka të dhëna se sa është shkalla e dëmeve materiale të shkaktuara nga vërshimet. Qytetarët e zonave të vërshuara kanë afat deri nesër që t'i paraqesin në Ministrinë e Financave bankat ku do të paguhen paratë e kompenzimit. Pagesa e mjeteve do të bëhet me paratë gatshme në sportelet e bankës për të cilën është përcaktuar qytetari. Bankat do ta bëjnë pagesën në bazë të dokumentit për identifikim, letër njoftimit apo pasaportës. Përndryshe, dje banorët e Hasanbegut tentuan të kontaktojnë me Ministrinë e Financave për të dorëzuar të dhënat e tyre personale me qëllim marrjen e avansit për kompenzimin e dëmeve që u shkaktuan nga përmbytjet, por linjat telefonike ishin vazhdimisht të zënë.
Enti hidrometeorologjik sot dha alarm se pritet përkecimi i motit në Maqedoni. Nuk shpjegojnë se në cilën rajon do të ketë rreshje të rrëmbyeshme të shiut, por parashojnë se ky moti lig do të ngjajë motit që vërshoi Shkupin dhe rrethinën më 6 gusht. Një moti i tillë pritet të mbretërojë në Maqedoni, shi, vetëtima dhe bubullima. Sinoptikët thonë se do të ketë shumë, por nuk tregojnë saktë se ku pritet të mbretërojë një moti i tillë. Alarmin e ka dhënë sot Enti Hidrometeorologjik, kurse një sinoptike parashikon mot të ngjajshëm të lig, sikur ai 6 gushti që vërshoi Shkupin dhe Rrethinën. Dali точно во Скопје ќе биде или на некое друго место, многу тешко. Сеа до ке треше шију на Шкуп, апо на ndonjë vend tjetër, kjo gjë vështirë mund të dihet me saktësi. Megjithatë, është e mundshme të ketë shira të rrëmbyeshëm të ngjashme si ato që përjetuam. Pra, sipas prognozës, pritet të ndodhin shira të rrëmbyeshëm. Për dallim prej institutit që nuk jep kohë se kur pritet të ndodh ky shi, një parashikuese se moti i lig pritet të godat Maqedoninë të hënën. Para lajmrimin e ka dhënë përmes rrjetit social Slavčo Popovski, njeriu që parashikoi vërshimet e 6 gushtit para Institutit Hidrometeorologjik. Të nderuar, me qëllim që të njoftohen sa më shumë njerëz, ju lutemi që të ndani këtë informacion. Një paralajmërim se nesër pasdite me shumë vende do të ketë shi të rrëmbyeshëm, frymë të fortë dhe bubullnima dhe mundësi për breshër. Në rast të paraqitjes së bubullnimave, në asnjë rast të mos të qëndrohet në vendet e hapura dhe në hijen e drunjve. Instituti Hidrometeorologjik ishte i kritikuar ashpër nga shoqëria civile, pse nuk dha alarmin e duhur dhe më kohë për stuhinë e 6 gushtit. Komiteti i Helsingit madje kishte thënë se me gjasa do të kishte më pak viktima. Hidrometeorologjikët zavot. Drejtoria për punë hidrometeorologjike nuk e dha paralajmërimin e duhur për atë se do të ketë mot të keq, edhe pse ju e dini, doli si fakt se ata kishin të dhëna se mund të ketë stuhi dhe mot të lig. Ndërsa njerëzit nuk u paralajmëruan seriozisht ose fare nuk u paralajmëruan për këtë gjë. Megjithatë, sipas Entit Hidrometeorologjik, rajoni perëndimor pritet të ketë mot të lig, kryesisht rajonet malore atje. Sipas parashikuesve të motit, mund të ndodhë që vendet të gëtitin nga një stuhi i ashpër, që më shumë i ngjan një cikloni, me shpritet erëra të forta dhe vetëtima. Koncert humanitar për fëmijët nga zonat e vërshuara. Fëmijët kishin mundësi të shoqëroheshin me jetë e muzikës, me secileve me Daniel Kajmakovskin dhe Slatkar. Në Laçën Truparefu mbajt një koncert humanitar. Qëllimi organizatorëve ishte që të mbahet një koncert për fëmijët nga zonat e vërshuara që të ndahet një shumë e vogël parash. Ky donacion dhe zbavitje është për ta. Duam që të ndihmojmë, që të takohen me yjet e tyre dhe me personazhet e dashura. Blodhëm një fond parash, donoj kush sa mundi, që të dalim në ndihmë atyre fëmijëve ose të donoj mjete në ndonjë fond të parapara për ta. Fëmijët që morën pjesë në koncert i befasoi edhe këngëtari Daniel Kajmakovski. Kemi ardhur këtu, para se gjithashtu të disponojmë njerëzve, fëmijëve. Këtu jemi për të nxjerrë buzëqeshje nga fytyrat e tyre. Këtu jemi pjesë e tyre, sepse thjesht duam që të tregojmë se nuk jam vetëm. Ky është qëllimi. Ky koncert u ndihmoi fëmijëve që për një moment të harrojnë katastrofën që ndodhi më 6 gusht. Kemi ardhur këtu për të ndihmuar fëmijëve dhe për t'i argëtuar. Kanë ardhur Danieli, Slatkari, të gjithë po argëtohemi. Luajmë me qëllim që të ndihmojmë që për një moment të harrojnë atë stuhi katastrofale që ndodhi. Në këtë koncert, fëmijët nga zonat e vërshuara patën mundësinë që të shoqërohen me këngëtar të njohur të estradës muzikore të vendit, të argëtohen me personazhet e Disneylandit dhe me palaçon Lili. Kishte shfaqje me kukulla dhe i gjithë kjo u plotësua me një karaoke show. Margaritar plastik, perla dhe tjetër bijuteri në ohër shiten si margaritar të ohrit. Pronarët e kësaj pasurie të rrallë natyrore thonë se shiten kopje fabrike të cileve vijnë nga vendet e Azisë. Gjithashtu thonë se margaritari original i ohrit punohet me certifikat dhe përpunimi i është i patentuar. Sekretin e përpunimit të perlave originale të ohrit e din vetëm fëmijët Filevi dhe Talevi. Mihailo Filev është zanatçiu më i ri, ndërsa perlen e pare ka përpunuar në moshën 18 vjeçare. Në vitin 1928, ne e morëm recetën nga një emigrant turk, Jovan Subanovic, i cili vinte nga liçeni Bajkalit, do me thënë këtë zanat, këtu e ka sjell fati. Ai ka ikur nga revolucioni tetorit, duke mos e ditur se gjithashtu edhe këtu mund të përpunohet perla e ohrit, sepse flora dhe fauna e liçenit e ohrit dhe të Bajkalit është e njëjtë.
Ndër gjeneratat e ndryshme, sekretin e përpunimit të perles së Ohrit e kanë mbajtur vetëm këto dy fëmijë. Mikhailo Filev thot se janë dëshmitar të një konkurrence të pandershme, sepse për përpunimin e perles originale të Ohrit është i nevojshëm posedimi certifikatës. Me konkurrencën e pandershme, ashtu si që përbalen markat, si për shembul Adidas, Nike, ashtu përbalemi edhe ne me perlen e Ohrit. Tani më ka kopjet e cilet vin nga vendet aziatike, si që janë Kina, India, ku perlat prodhohen në fabrik e cila s'ka të bëj me perlen ton. Perlat e Ohrit shiten edhe në qarshin e Ohrit, për të cilet të gjithë tregtarët thonë se bëhet fjalë për perla originale. Ata thonë se familje Talevi dhe Filevi këtë zanat e kanë tradit, por shtojnë se formulën e përpunimit tani më e din shumë njerëz. Kjo është perlë originale e Ohrit, apo jo? Po, ka certifikat dhe garanci. Dëgjova se vetëm familjet Filevi dhe Talevi përpunojnë perlat e Ohrit. E po, për këtë do të flisni me pronarin, me atë që sa dim. Filevët dhe Talevët këtë e kanë tradit dhe sa kanë qenë të parët që e kanë nisur. Përgjigjet e ngjashme ekipi i televizionit 21 mori edhe nga argjentaria e dytë në të cilën shkruan te perlat e Ohrit. Ata thonë se perlat e Ohrit mund të gjenden në shumë vende të qytetit. Kemi edhe ne dhe dyqanet tjera. Ajo që është ekspozuar në vitrina është më cilësore, kurse këto tjerat janë me kualitet më të dobët. Turistët janë të ndarë. Një pjesë të tyre kanë blerë, një pjesë nuk e din se çfarë janë, ndërsa pjesa tjetër thonë se nuk e din se kush i prodhon. Kemi blerë para dy viteve, tani jo. Në Shënau. A e dini se çka është perla e Ohrit? Nuk e dim. Filevi thotë se në dyqanet ku shiten perlat e Ohrit, inspektorët kanë të drejtë të bëjnë kontrole se apo setojnë certifikata dhe me këtë ta pakosojnë prodhimin dhe shikjen e perlave që kanë shenjën perla e Ohrit. Serbia nuk e ndryshon kushtetutën për BLEN. Dačić thot se Brukseli nuk ja kërkoi këtë gjë. Kthyet armpushimi në linjet e Ukrainës. Akuza të ndërsjella mes faleve në konflikt. Të gjithë jemi një tregim. Filloi edicioni i 7 i Makedox. Rio 2016. Brazili thyen Maltimin. Fiton medaljen e art në futboll. Kosova pritet të vendosë nesër për demarkacionin e kufirit me malin e zi. Deputetët e partive në koalicionin qeveritar janë në presion të partive të tyre që të japin dritën jeshile për këtë çështje dhe të hapin rrugën për liberalizimin e vizave. Disa deputete e koalicionit qeverisës tashme kanë ndarë mendjen për të votuar kundër marrëveshjes për vijën kufitare me malin e zi. Kundër kësaj marrëveshje i është deklaruar deputeti i PDK-s Ramiz Kelmendi. Unë si deputet i zonës ku shqetësimet dhe emocionet e bashkëvendasve të mi janë shumë të ngritura, kom vendosë që të jem me ta dhe që votën time nuk do t'jetë pro. Ky debat në parlamentin e Kosovës të ndohet pak çka janë interesa politik të Kosovës, çka janë mundësit politike të shtrirjes e si përfaqës dhe teritorit ton, apo të zgjerimit të teritorit ton. Edhe deputeti tjetër i PDK-s Shaip Muja përsërit se vota e tij për demarkacionin do t'jetë kundër. Beson se nuk do të mbahet seansa një shtatorit ku në rendite do t'jetë demarkacioni. Në këtë mënyrë nuk duhet të vijë në kuvendin e Republikës të Kosovës derisa ka kundërshtime dhe kundërshtimet më të mëdha janë nga pozita, jo nga opozita. Dhe prandaj unë nuk e besoj që me një shtator do të vijë në ratifikim dhe nuk shof që ka në nguti që të vëjhet me një shtator, sepse kemi hapsirë të mjaftushme për me debatu edhe një herë ose të formohet një komision tjetër i veçantë mrenda Parlamentit Kosovës dhe i komision së bashku me komisionin shtetëror dhe me ekspertët shtesë të analizojnë çdo pikë. Por nuk janë vetëm Kelmendi e Mujar deputetët që kundërshtojnë demarkacionin me malin e zi. Në bazë të deklarimeve të deritashme të deputetëve të koalicionit qeverisës, i bie që ky koalicion ende nuk ka arritur që të siguroj votat e nevojshme për ratifikim. Kjo pasi Adem Salihaj, Raif Qela, Nait Hasani, Labinot Murtezi dhe Gëzim Kelmendi kanë deklaruar se do të votojnë kundër. Koalicioni qeverisës aktualisht i ka 90 deputet, ndërsa për ratifikimin e marrëveshjes së kufirit me malin e zi nevojitën së paku 80 vota.
Një problem tjetër që ka ende Kosova është furnizimi i rregullt me rrim. Shkaku i vjetërsisë së termocentraleve, ajo po importon goxha rrim. Korporata Elektroenergjetike e Kosovës jep detajet për këto transakcione. Sipas dhënësit të KEC, Viktor Buzhala, mungese për njëhershme energjisë elektrike, këto ditë po ndodh për shkak të vjetërsisë së bloqeve të kekut. Në disa raste po paraqiten situatat e papritura. Tash edhe më herët ne kemi njoftuar për një në vazhdimsi, bjen ndonjë blok në mënyrë të paplanifikuar dhe atëherë paraqitet mungese për njëhershme 200-300 megawattëve të energjisë elektrike, e cila është në këto rrethona është bukur vështirë të sigurohet. Ne po e bëjmë maksimumin nëse cilën rrethon, mirë po kjo nuk është në fahun e Keskos as të Kecit, domethënë mungesa e për njëhershme është e kekut, mirë po ato thash edhe më herët, bloqet nuk kanë siguri edhe të mëdha për shkak të vjetërsisë të tyre. Buzhala thotë se energjia e importuar kërkon kohë për shkak të rregullativave ndërkombëtare. Sigurisht se mos funksionimi i njerëz nga këto halka atëherë sjell drejtë ndonjë mungesë energjisë elektrike edhe tek konsumatorët. Jemi dëshmitar në disa raste bloqet nuk funksionojnë. Dhe sigurisht që atëherë e ndjen konsumator, sepse kur po vije drejt sigurimi importit, ai ardhja importit do të thotë kërkon kohë. Sipas KEC, kjo kompani do ta respektojë secilën marrëveshje që kanë nënshkruar deri më tash. Shefi i diplomacisë sërbe Ivica Dačić tha se sot ndryshimi i kushtetutës së Serbisë për shkak të preambullës ku Kosova definohet si pjesë e pandashme e saj nuk është kërkesa e Brukselit e dalë nga bisedimet me Kosovën. Ministri i Jashtëm sërb tha sot në Beograd një konferencë për shtypse se megjithatë shteti i tij do t'i bën kërkesat gjatë proceset për antarësim në Bashkimin Evropian, por se deri më tani çështja e heqjes së preambullës e cila e definon Kosovën si territorin të vendit, nuk ishte pjesë asnjë raundi të negociatave që zhvilloi me Prishtinën në Bruksel. Ai thotë se kërkesat e drejtanishme nga Brukseli nuk i referohen preambullës. Dačić shtoi se Serbia duhet të mbajë kontaktet me të gjitha vendet që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, sepse disa prej tyre kanë presion të madh për të ndryshuar qëndrimin. Ushtria Ukrainës dhe separatistët pro-rus në linje të Ukrainës akuzojnë njëri tjetrin për shkelje të marrëveshjes për armëpushim. Armata Ukrainase tha sot se separatistët kanë shtënë 10 herë në zonat të ndryshme të kontroluara nga qeveria gjatë 24 orëve para prake. Sipas deklaratës publikuar në Facebook, bombardimet më intenzive kanë ndodhur në fshatin Avdeka. Në anën tjetër, separatistët thanë se ushtria Ukrainës ka hedhur mbi 180 predha në zonat e kontroluara nga rebelët në rajonin Donetsk. Gjatë natës së shkuar, prezidenti i Ukrainës Petro Poroshenko ditë më parë tha se situata në linje të Ukrainës vazhdon të përkesohet dhe ka akuzuar armikun se bën përpjekje të minoj marrëveshjen e Minskut për paqë. Sipas kombeve të bashkuara, mbi 9500 njerëz janë vrarë në konfliktin e linje të Ukrainës, prej se ka nisur në prill të vitit 2014. Nërsa tani të ndjekim kronikën nga Somalia, ku humbën jetën mbi 20 veta të vrarë nga një autobombë. Dy autobomba kanë shpërthyer në rajonin Puntland në Somalinë veriore dhe kanë lënë mbi 20 të vdekur. Militantët e grupit Al-Shabab, të cilët kanë marrë përgjegjësinë për këtë sulm, për shënjestër kanë pasur një ndërtesë qeveritare në këtë rajon dhe ndër të vdekurit, sipas raporteve zyrtare, ka civil dhe pjesëtar të forcave të sigurisë. Grupi militant Al-Shabab është grup islamik i lidhur me organizatën Al-Qaida dhe është i përfshirë në shumë veprime terroriste, kryesisht në Somali dhe në Yemen. Mediat ndërkombëtare nuk kanë dhënë detaje tjera rreth këtij sulmi. Përndryshe, Somalia vazhdon të jetë një prej shteteve më të trazuara dhe më të pasigurta në kontinentin afrikan.
Filloi edicioni i 7 i Makedoksit, festival ki filmave dokumentar në qiell të hapur, në ekranin e madh do të shfaqen gjithsej 63 filma. Sipas organizatorëve, festivali u është dedikuar tregimtarëve, nën motën të gjithë jemi një tregim. Gjithsej 63 filma do të shfaqen në edicionin e 7 të festivalit të filmit dokumentar kreativ Makedoks, i cili filloi dje dhe do të mbahet deri më 26 gush në qiellin e hapur në Kurshum Lihan, Çifte Hamam dhe Muzeu në Artit Bashkokohor në Shkup. Ky festival mbahet në motën të gjithë jemi një tregim. Kodinava imame nova selekcija, nova programën. Këtë vit kemi një përzgjedhje të re, një program të ri që është konkurues dhe është një program i filmave dokumentar të studentëve. Këtë vit në festivalin Teksi është të vënë Rusisë. Sjellim borë ruse këtu në Kurshum Lihan. Ky është viti i parë i autorëve të rinj dhe të programit kryesor konkurues të filmave me metrazh të shkurtër. Këtë vit kemi gjithsej 63 filma, ndërsa deri vitin e kaluar kemi pasur një mesatare prej 30 filmave. Festivali ofron një gamë të gjerë të filmave të ndryshëm. Sa i takon programit, risi është edhe futja e përzgjedhjes konkurruese të filmave të realizuar nga studentët. Këtë vit ka 23 filma dokumentar që vin nga Akademitë Evropiane të Filmit, autorët dhe historitë e tyre që i sillin vin nga e gjithë botë. Mendoj se festivali u pranua mirë, ka publik dhe nga viti në vit shohin filma gjithnjë e më të mirë. Kemi tre filma të studentëve Maqedonas, që do të shfaqen në ekranin e madh gjon nat në orën 24. Me të vërtet ndjehem krenare. Kjo për ne është një hap i ri. Ftuam mbi 20 student, që do prezentohen me filmat e tyre të para po diplomatik, të cilat vërtet janë të mirë. Edicioni 7 i festivalit dokumentar kreativ Makedoks është mbështetur nga Agjencia e Filmit e Republikës së Maqedonisë, nga Media Programi Evropës Kreative, Fondacioni Kombëtar për Demokraci dhe nga qyteti i Shkupit. Brazili thyen mallkimin duke fituar për herë të parë në histori medaljen e art në një olimpiad. Kjo gjë e bën në shtëpinë e tij përpara 75.000 spektatorëve në Maracana. U deshën goditjet e 19 metrave që Seleçao të dilte fitimtare ndaj Gjermanisë pasi koha e rregull përfundoi në barazim 1-1. Neymar dhe Meyer ishin autorët e golave, ndërsa seria e 19 metrave përfundoi 6-5 për Brazilin me penaltin vendimtare të shënuar nga Neymar. Në 8 edicionet e fundit të lojrave olimpike, Brazili ka humbur 3 finale dhe 2 herë ka arritur deri në gjysmëfinale. Sulmi me bombë në Gaziantep, së paku 50 persona humbën jetën. Vaji i kanabisit i shtrejt në Barnatore, vazhdon konsumimi nga tregu i zi. Pritet përkesimi motit në Maqedoni, meteorologët dhe do ketë shisi me 6 gusht. Për një vend në trupin ad hoc, aplikojnë 10 gazetar. We'll be right back.
zot magazinin informative 21 Lev News vazhdoni të qëndroni me programin e televizionit 21. Shikim të këndshëm.